Me konsensusin e të gjitha palëve që janë pjesë e konferencës së kryetarëve, është rënë dakord që në seancën plenare të javës së ardhshme të zhvillohet debat lidhur me deklaratën e Partisë së Çanëve për heqjen e ligjit të luftës nga ana e Greqisë. Diskutimi në kuvend nuk i bën keq askujt, përkundrazi e ngre peshën e përgjegjësisë së qeverisë shqiptare, por edhe të qeverisë greke në një nivel të ri për t'u përgjigjur vullnetit popullit ton për të abroguar këtë ligj i cili nuk reflekton marrëdhëniet miqësore mes dy shteteve. Ligji i luftës i miratuar 84 vite më parë vijon të jetë në fuqi në shtetin fqinj, edhe pse të gjitha qeveritë kanë pranuar se është absurd. Ky ligj në 1940 vendosi sekuestro mbi pronat e shteteve të konsideruara armike, Shqipërisë dhe Italisë, por ndërsa me Italinë ligji është fuqizuar, me Shqipërinë vijon të jetë në fuqi.